sektor turistik mbi Shqipërinë, po e fillojmë nga Durrësi, porti detar më i rëndësishëm i vendit. Ne u ndodhëm këtu në kohën e arritjes së një anije pasagjerësh. Po ju prezantoj me udhëtarët e saj. Këta janë turistë huaj që vinë këtu për të kaluar pushimet, për të njohur më afër me vendin dhe popullin tonë. Nga Durrësi, qyteti lasht antik themeluar në shekullin e 7 para erës së re, ne do të shoqërojmë turistët në përvendin tonë dhe do të tregojmë mbi Shqipërinë, mbi vendin me interes të veçantë turistik që aq shumë tërheq vëmendjen e çdo vizitori. Hoteli i ri turizmit në plazhën e Durrësit prit vizitorë të shumtë që vijnë nga vende të ndryshme të Evropës. Le të shoqërojmë këtë çift të porsa ardhur nga Republika Demokratike Gjermane dhe le të shohim cila do të jetë përshtypja e tyre parë mbi Shqipërinë. Ja plazhi i bukur dhe i gjerë i Durrësit që shtrihet për disa kilometra buzdetit Adriatik. Punonjës të Shqipëris bashkë me familjet e tyre, kindra turistë huaj, vinë për të kaluar pushimet në këtë qendër klimaterike letare që ka plazhin më të madh në të gjithë Adriatikun. Vizitorët e kësaj qendre pushojnë këtu duke shfrytëzuar më së miri banjat e diellit dhe të detit. Në rreth 400 kilometra shtrihet bregdeti shqiptar dhe në të ne mund të gjejmë disa qendra të bukura pushimi. Ja Dërmiu, qendër tjetër pushimi bregdetar, vend piktoresk, buzdetit blu dhe të kulluar jon në jug të Shqipërisë. Pa kilometra larg bregdetit, gjendet fshati Dërmi. Ai vjen pjesë në rivjerën shqiptare që shtrihet në një zonë prej 70 kilometrash. Për natyrën e saj, për kontrastet e klimës dhe vegetacionin e pasur, ky bregdet është quajtur me të drejtë Rivjera e mahnitshme e Shqipërisë. Nga lartësira që shkojnë deri në 2000 metra, bie me një rrik mbi detin e gjerë, mbi detin blu e të bukur. Shqipëria është një nga vendet më të vogla të Evropës, por për strukturën e saj gjeografike dhe panoramën e përgjithshme në Evropë dhe në gjithë botën, të ralla janë ato vende që mund të krahasohen me të. Thank you.
dhe ky vend me një bukuri të rall, ka një histori shumë të lashtë që nis që nga epoka e paleolitit rreth 40.000 vjet para erës së re. Deri në ditët tona, janë ruajtur në Shqipëri dokumentat shumë të arkeologike me interes të veçantë jo vetëm për vendin ton, por edhe për historinë në përgjithësi. Qendra e Butrintit që ju shihni, ashtu si dhe Apollonia e shumë objekte të tjera, tregojnë mbi historinë e lashtë të vendit, mbi stërgjyshtrit e shqiptarëve, ilirët, që janë një ndër popujt më të vjetër të gatishullit Ballkanik, mbi kolonitë të ndryshme që kanë ngritur në bregdetin ton shumë shekuj para erës së re. Në Shqipëri ndodhen shumë kala, dëshmi tjetër e skaluarës së lashtë dhe të lavdishme të popullit ton. Afër qytetit e vjetër të Shkodrës, ngrihet një ndër kalat më të vjetra dhe të rëndësishme të vendit, ndërtuar disa shekuj para erës sonë, kalaja e Rozafatit. Ja dhe kruja, me kalanin saj që lidhet kryesisht me emrin e erojt kombëtar të Shqipërisë, Gjergj Kastriotin. Në një kodër të gjerë dhe piktoreske, qëndron dhe kalaja e vjetër e Beratit. Gjurmat e mureve të me bloqet mëdhakatrore na tregojnë ndërtimet i lirë të shekujve të 4-të e të 2-të para erës së re. Historia e kalave të Shqipërisë lidhet me atë të qyteteve që ngrihen mbështyre dhe që kanë ndërtime të veçanta karakteristike. Shikoje një Beratin, që interes të veçantë para qita ju. Shtëpi tipike me shumë dritare, produkti shekujve të 17 dhe 18, rrugicat e saja me kthesa të forta, ngjallin interes për cilin do vizitor. Ndërtim të veçant nga anë arkeologike dhe urbanistike, ka dhe Gjirokastra me kalan e saj. Qyteti merr pamje madhështore nga shtëpitë e tija që duket sikur qëndrojnë me njëra tjetrën. Po ka që interes, ngjallin dhe shtëpit e malësis në veri të vendit tonë. Këtu, ne shohim të ruajtur me një unitet të fortë etnografik, banesa, veshje, zakone edhe festa karakteristike. Pasuria e madhe etnografike është dëshmi tjetër e kulturës sonë të lashtë. Nga të gjitha gjenitë artistike, në shekuj lulëzuar në popullin tonë, artet e aplikuara. Me gjithse punimi i leshit bëhet me mjete primitive, ne kemi prodhime me thurje të hollë, të kombinuar me teknike ngjyra të ndryshme dhe të stolisura me lloj-lloj motivesh. Nga këto punimet fshatareve të Bicajt në rrethin e Kuksit, cila grua nuk do dëshiron të stoliste shtëpinë e saj? Shqiptari është gjithashtu mjeshtër në punimin e objekteve të prej metali, prej druri edhe porcelani. Përveç formave të interesante të tyre, në to a ju shpreh ndjenjat e tija për të bukurën. Mjeshtre dhe veçanta merën dhe me punimin e linit dhe të mëndafshit, nga të cilat pregatiten veshje dhe stolisje dhome.
Njerëzit e Shqipërisë re, me punë të palodhur, po e ndryshojnë dhe natyrën e vendit tonë. Krijohen liqenjë të rinj artificial. Lindin zonat të reja dhe të pasura industriale. Po zgjerohen dhe zbukurohen qytetet tona, gjerë ditë vegjël dhe të heshtur. Ja Tirana, kryeqytetja e dheut tonë të dashur, qendra më e rëndësishme administrative, ekonomike dhe kulturale e vendit. Sa shumë ka ndryshuar ajo nga e kaluara. Hotel Dajti, qendër e Alp Turistit, ndërmarrjes shtetërore turistike shqiptare. Alp Turist siguron të gjitha konditat për të shëtitur vendin, për të vizituar qendrat turistike të Shqipërisë. E qendrat të tilla janë Disaranda, buzdetit jon në jug të Shqipërisë. Klima e butë e kësaj zone lejon që këtu të kalojnë pushimet në të gjitha stinat e vitit. Këtu, ne shijojmë bukurinë e detit, ndërsa në pjesën e brendshme të vendit, kemi liqenin e Ohrit me bukuri të rrallë naturale. Qyteti i Pogradecit buz liqenit i jep kënaqësi të veçantë çdo vizitori që gjen këtu të gjitha konditat për të kaluar pushime të mira. Qendër e rëndësishme balneare është edhe Vlora me një panoramë të bukur. Edhe këtu mund të kalosh pushimet në të gjitha stinat e vitit. Vizitor